Unë mbarova pjesën time me Zotin Instani. Prisë të vërtetës, ju e dini që ne tempin e kemi shumë të rëndësishëm. Ne jemi të balancuar si televizion. Ristani në Oktapod dhe sigurisht Tahirin dhe Kapital. E përsëris, mbas Oktapodit, Kapital, mesatë dhe furgji për të ndjekur atë që ka për të thënë ministri. Mirë, tani që mos asgjas shumë, ka ardhur momenti që Ristani të bëhet sanduiç. Dhe kush e bëjnë sanduiç, përveç se Julian Dedës dhe Alvaro Bogzos. Mirëmbrëma gjithë dhe falenderoj shumë për te tuja. Se jeni shumë të mirë. Mirëmbrëma Beni. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Mirë se në mesin tënd. Po mirë ju me rob dishambër, po unë me do të zhvishesh ti? Po disa të vesh do. Iqe, iqe xhaketën. Jo, po e majtë. Iqe, iqe. Ne po e majtë. Po ti sa me tuta pastë. Me tut. Po jo, tash ishte te turi më përpara dhe shiko, dhe ne jemi me tuta, jemi me kështu pa kemi veshur sipër. Se kemi këtë logo në emisione dhe kështu. Po që kemi? Po, mirë. Kalim direkt në këto pyetje, që mos ta zgjasim me këto kështu që kemi, ko se duke që mirje. Shkoda që ka dalë nami që politikanët keni shumë lek. Ke shumë lek? Po. Si për 20 e ca vite punë, nuk qajmë. Jo, më jo në përgjithësisht, me vete. Sot sot ka lek, sot me vete. Jo, me vete duhet kemi. Si vjen të xhiri, duhet kemi 30.000 lek. Mirë, pak se do të bëj një lojë. Vjetra apo tre. Jo, 20 pas kam. Mirë, pak se do të bëj një lojë. Mirë, pak se do të bëj një. Vjet lek, lek, jo portofolin. T'japim portofolin. Vazhdo do të japim, do t'japim, do t'japim mesë. Vazhdojmë pyetjen tjetër. Po, Gjithsesi Nga ka bërë përshtypje shumë ai momenti kur ti dhe Koçua dini kush rinj. Dhe ka mundësi të na tregosh tash lidhjen që ke me Koçun. Pra, kush është Batua, Pratua, Vatua, çto se shtatë. Platua. Platua. Po. Ç'lidhje ku qëndron tash ti? Plato, më saktësisht emri i gjyshit nga mamaja. Është emër ortodoks, po. I joti. I gjyshit tim nga babait mamas. Po Koçua ç'lidhje ka me gjyshin? Po, atyre. Mamaja ime është nga Qiparoi i Vlorës. Është një fshat shumë i bukur që u e dini. E dim Qiparoi, e dim. Edhe Zoti Kogdhima është po nga njëti fshat. Po ti nuk është një dakord për legalizimin e kanabisit? Lidhja që kemi është jemi ngrohur në një diell. Kaq. Kaq. Po pse tallesh me Koçun? Pse flasësh? Kurse sigurisht shumë Koçua. Kurse unë jam kundër legalizimit kanal. Ja, urdha, ja një... Shiko, vendosëm me Albanon të bërë një lojë kështë të shpetë. Nuk do të marrë më lekë, se s'ke më lekë. Shiko, të leke do t'ja brava, mos... Po më s'ka problem... Se ma bëri fërë kështë që... Ato leke do t'ja brava. Ne do të themi ca emrat dhe ti do rathush fjallin e parë që t'vjenë. Po shumë shpejt është lejt shpejtësiesa, aty është bukuriat e shpejtësia. Themi emrin direkt fjallin e parë që t'vjenë në mëndi. Po direkt farë. E kuptom për shumë dhe ata demonstrojnë me Julin për shumë dhe Zajmina? Këngëtare. Mirë. Ta demonstrojnë me Albano, do ta demonstrojnë me Albano? Ma e ta menoj dhe unë ta shokë, të gjumë, të pijqen. Turi është mjeshtër. Qërë servili? Dhe në përgjeshtë. Maestro, me një. Shpejt farë. Filojnë. Jo, filoti. Oke, Sari Berisha. Lider. Erion Braqe. Lider. Parlamentar. Mirë. Lakuriq. Lakuriq? Po. Edi Rama. Po që me nduam një mëse harrova farën? Po pra, Shëmtir. Shpesh. Dracula. Film porno. Se di.
televizor. Si televizor, po celular nuk shef si celular ka ashtu. Dëgjo. Si që dini të gjithë, po se dini ta dini, zodi Alberi Stani ishte i pasuruar mbas motorave, kështu nga 14 shumë. Tashi, në qoftë se motori do ishte trupi i një femre, kush do doje që të ishte kjo femër nga Partia Socialiste ose nga majoranca qeverisëse? Në këtë rast do thoshe që zdimi i dhonë motorit. Zdimi i dhonë motorit? Tashi. Ne kalon nesër japim ne. Japim ne të dy. Jepsha unë dy motora. Po mirë, nëse ti zdit i japësh nga ana e Partisë Socialiste, kush do ishte nga ana e Partisë Demokratike? Do më fani nuk të gjithë. Nuk do përgjigje. Shiko, po mirë, shiko. Po po nga Partia Komuniste. Do, që të alë që do të kryin një i, po. Po nuk dhe fyen më dha. Nuk dhe fyen. Në qofë se do të thuash, për shumë, në qofë se unë do thosha që kjo femra do atë ishte X-i, trupi motorit e vlerësoja që do më dhe në kam konsideratë lartë se motorike për atë femër. Së shte e fyen, s'ka zhjit keqe. Më do atë duke që femër që të rejshë. Rezistoj, rezistoj. Rezistoj, okej. Nuk nga thas një femër me cilin dratë lartë. Mirë, po mirë në regull. Femërat nuk nga i thua të motori. Në thoi për shumë, kushtë duke shumë i fort nga PS-ja, që zdo bje kur shërë tek e tek. Që në ambjente rrugën. Për grusht. Që të shto taj lokal qashë. Merion. Merion. Me cilin Merion? Po, Merion, Merion. Mirë, dë dy se. Dështë e kam njohë, dinaj poezi? Ha, jo, nuk di, po mund të themi që një që e kam ndeshur gjatë fushatës elektorale. Po, thuja. Kujdes. Ise, bile, e kam ndeshur në fterë. Fterë është gjithë me qorën, qik me lartë që paroj. Që rekord, është pego i shpetë shpetë. Jo, sërë që rekord, ishte mashallah. 20 minutë lartë. Po, aty gjitha një të... ishte një liber me titull Bicim Njësh. Bicim Njësh, fjetjen, po. Poezia ishte i gjatë si plepi i, po që dhe plepi dhe gjerë në drunë të. E gjove, ishe e gjatë si plepi i, si? I gjatë si plepi i jetët, po si dhe plepi dhe gjerë në drurit të. Je drurë kompletë. Mirë, a mund të nga thush për shemë një nen, një ligjë, ose një formulin, po një formë poetike. Që nga thuj ligjën e të shmëndrëve për Albanën, që ligje e kap Albano? Këshpi ligje të shmëndurën, ligje të shmëndurën, që e këto ligje. Ta se jam psikiatri, leq duket, po se janë. Parlamentit se psikiatri, mor bukë, leq atë duket a shumë. Po shtu. Më falj, pëtë të diçka, që si të bëra që të shmë nga duket. E keni nga tru parlamentin shumë. Shiko, nuk... E keni nga tru parlamentin shumë. Êshtë bërë në emision. E keni... Për gjithë ata që për është bërë, nuk është mbështetur diku. Nuk është erdi kështu e braun nga Robi Shami. E keni nga thru parlamenti shumë. Parlamenti nuk duhet këtë këtë lojë përqasje që doni t'i ebni... Nuk e kemi nga thruar neve, nga ka ardi nga thruar, nga të shojmë ata të bëjmë. Më fanë, nuk keni dhe shumë faj, nuk keni dhe shumë faj, por do përpishemi të regullem. A bëni unë parlament taki me prinder? Ndoshta për disa që kanë sjellje fëminore mund t'ishte një rrugë drejtë. Qa që i si mamaja drejtë e parlamentit? Mund t'ishte një rrugë drejtë. E qartë. Oke, atër... Jo, jo, i themi unë, nuk kam një këtë... Shiko, duhet t'a pranosh, mere për tërsa të dorë, nuk më shëri do të shpirdi pa da thënë. A punë e këtë që zësë, së shë vërtesë që është ligjore, e keni zhidhë me prokurorin me gjë, por dhe ta pranoshe, a o batuta, kisha 20.000 lek, edhe është benit me minu mund, dollën 300, ishte... Dhe ta pranoshe, ishte kësë super e goditur, gare, ishte... Kisha 20, edhe është benit me minu mund, dollën 300.000 lek. Ka qëmi... Më ka ndodhë një realisht. Më ka ndodhë një realisht, ishte një... Bjalli një shoku tim që merdhe një motor ujë edhe bënd të gjiro në plajsh. Edhe këse i thoshte babajt që, ore, mi marova të legët, jemi legë tjetër që të marrë prapë motor me ujtë. I dha janë dy era i dhe filloj përstaj, së donë dhe t'jep të ma. E i thotë kjo, diqke i thotë, mos m'jep direkt mu, thotë, t'jepja benit, t'jepja mua. Oke, që ta, jo, që ta mbyllim, që ta mbyllim, turi, turi, po dorëzojmë legët e mara, zotit Tristani. Po ju japë kafe, më, por... Jo, s'ka është mbyll klubi. Jo, na jetë legë, s'ka që. Urdhoni. Urdhoni, dërzojmë legët. Një duat rokit e mërë. Ju falemderit shumë.
Nga politikanë e sportiv në Shqipëri. Vetëm ka një gjë që ju bëni vërtet sanduiç, ëh, dhe aq më tepër që duke qenë i papërgatitur, ndoshta nuk gjetë batutë në turë. Ti ishe mjaft i përgatitur. Kaca ti që ta ka kthyer asnjë përgjigje domosdoshmë. Mirë. Faleminderit. Mbaruam. Me Zotin Ristani ishte në divan, ata tentuan ta bënin sanduiç, por në fakt ne përgjigjet ishin goxha interesante dhe nuk ka se i lashun vend. Gjithsesi unë falenderoj Zotin Ristani, ju mund të largoheni. Ne vazhdojmë pjesën tjetër. Vazhdojmë pjesën. Faleminderit ju, Julia. Vazhdojmë pjesën e dytë të programit. Tani kam kënaqur.